Alda Klosi pritet të njihet mes ditën e kësaj të martë me masën e sigurisë, ajo ndodhet aktualisht në ambientet e qendrës spitalore universitare ku ushtruan disa orë pas arrestimit, por për më shumë detaje se çfarë po ndodh do të lidhemi tani me gazetaren ton Sara Demushi. Sara, përshëndetje. Ne pam pak më parë gjykatën dhe prokurorin që shkuan në spital, çfarë ndodhi në ambientet e spitalit dhe kur pritet të merret masa e sigurisë? Ditën e sotme rreth orës 10:30 ishte vendosur që gjykata do të zhvillonte seancën pranë ambienteve të QSU-s ku ndodhet e shtruar edhe ish-zyrtari Alda Klosi, por gjykata është njohur gjatë ditës së sotme me generalitetet e të akuzuarës e më pas është menduar dhe është vendosur që seanca do të zhvillohet pranë gjykatës së Tiranës. Ndërkohë nga ana tjetër, sa i përket Alda Klosit, ka qenë ajo e cila ka pranuar, ka pasur pëlqimin e saj sa i përket gjyqtarit, avokatit në cilë do të profesohet dhe në orën 12 ditën e sotme do të pranohet edhe do të shikohet nëse do të merret pikërisht vendimi për arrest me burg, është ajo kërkesa për cilën ka kërkuar edhe prokuroria lidhur me këtë çështje. Ndërkohë sa i përket avokatit në cilë do të mbrojë pikërisht edhe të akuzuarën është Ilirian Muha, ndërsa sa i përket akuzave për të cilën rëndojnë ndaj ish-zyrtarës, bëhet fjalë për akuzën për fshehje pasurie, pastrim parash, po ashtu edhe deklarime të rreme. Kujtojmë se Alda Klosi është arrestuar mbrëmjen e së premtes, ndërsa mbrëmjen e së shtunës për shkak të problemeve që ka shfaqur ndodhet e shtruar pranë QSU-s, ku ndërkohë aktualisht ne flasim gjendja e saj paraqitet e stabilizuar, ndërsa gjithë në sotme do të vendos pikërisht edhe gjykata lidhur me kërkesën që ka prokuroria për arrest me burg apo jo ndaj sa. Kujtojmë se nga ana tjetër ka qenë pikërisht dëshmia e pastruesës së saj Rozeta Dobi, e cila ka bërë që të mundur dhe arrestimin e pikërisht ish-zyrtares Alda Klosi, ku ditën e sotme me do të vendosë edhe gjykata lidhur me skenimin që është bërë nga ana tjetër, pasi në fillim të kësaj historie jemi njohur me një ngjarje tjetër ku bëhej fjalë se pastruesja e Alda Klosit kishte vjedhur shuma të mëdha parash në shtëpinë e saj, po ashtu edhe sende me vlerë, por më pas në dëshminë që ka bërë pikërisht pastruesja deklaron se në fakt e gjithë ngjarja ka qenë e inskenuar për shkak të problematikave që ka ajo me ish bashkë shortin e saj. Po. Mirë, Sara, të falenderoj atë për këto informacione. Mbetemi në pritje të vendimit të gjykatës për masën e sigurisë për Alda Klosi, ndërkohë që pak më herët gazetaria jon bëri me dije se gjendja shëndetësore e Alda Klosit është tashmë më e përmirësuar dhe ajo mund të dalë brenda 2 ditësh nga spitali, pra ndoshta ditën e nesërme, është ky informacioni që ka sjell gazetaria jon.